Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ju uroj muaj të mbarë, ne nisëm muajin me një recetë tradicionale, trahëna, me bukë misri, një ditë e ftohtë sot dhe kjo recetë është ideale. Nëse dëshironi ta provoni, qëndroni me mua pasi përgatitet shumë shpejt dhe është mjaft e shijshme. 2 lukë trahëna, 2 lukë të mëdha, do t'i skuqim në tigan të thatë, pra pa yndyrë, duke e përzier her pas here, në mënyrë që të mos digjet, pasi digjet vërtet shumë shpejt dhe atëherë do ta humbi totalisht shijen e saj. Pasi ka marrë këtë ngjyrë të artë që tregohet në video, do shtoj masën e ujit, un kam zgjedhur 2 gota të mëdha ujë dhe do ta kthejmë përsëri në zjarr duke e përzier vazhdimisht derisa të trashet masa, duke shtuar edhe një lukë çaj krip. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni ri në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Ndërkohë, 2 copa të vogla me bukë misri do t'i thërmojmë dhe pasi masa është trashur, kështu si tregohet në video, pra trahnaja është zier mirë, do të shtojmë edhe bukën e misri të thërmuar, duke e përzier shumë mirë. Dhe gjithashtu do ta lëm edhe për pak minuta në zjarr të ngadalt derisa buka të zbutet dhe gjithë masa të bëhet një masë e njëtrajtshme. Trahnaja është një recetë mjaft e shëndetshme e cila përgatitet shumë shpejt, por ato pak minuta përgatitje duhet që të rrim dhe që të qëndrojmë aty pasi përzierja është mjaft e rëndësishme. Pasi masa është gati, e shërbejmë në pjatë. Unë kam zgjedhur ta konsumojmë me gjalp të shkrirë fshati, ku kam djegur dhe pak spec të kuq, të ëmbël, nëse preferoni specin e kuq pikant, mund ta vendosni sipas dëshirës dhe preferencave tuaja. Gjithashtu edhe djath të bardhë me dëshirë, mund të vendosni edhe çfarëdo lloj djathi që preferoni apo ju gjendet në shtëpi. Si ju duket kjo recetë, është shumë e mirë, përgatitet shpejt, konsumohet e ngrohtë dhe është e përshtatshme për të gjithë familjen. E keni përgatitur dhe ju ndonjëherë me bukë misri, ju a sugjeroj ta provoni pasi bëhet vërtet shumë e shijshme dhe mjaft e shëndetshme. Nëse ju pëlqeu kjo recetë, për të më mbështetur, mos dilni pa bërë like dhe pa lënë përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit!